A drejt që jam. Lule, e kom një ide. Hajde për hajrë. Me qel një recepcion. Ha? Vin myshterijat, rap këtu, ata, a e ke po shqiptarë që hinë me një dyqan edhe s'din ka me shku hupin, pak si trullovën, ku me shku, ku jena, a ja bën që të, a be, thirrin folin me pastru, se s'din ka me shku, recepcion, bukuroshi aty, i pret njerëz, thot, mirë dita, mirë se vini në Gjirafa Mall. Lule Mall. Mirë dita, mirë se vini në Lule Mall, si mund të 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 ju ndihmoj? A po menon që nuk i kom menu unë këto sene, jo? Hmm, s'kam nevojë për kësi ide, faleminderit shumë. Ti, unë të lule që rëngëm, unë e veç, jo veç më ka gju ide, mm -hmm. merr vesh, ti tash, desh merri, desh mos i merr, është punë e jotja, unë veç po tham, a nuk ku menunin atë. Edhe me të kallzu ty unë drejt, na s'kem nevojë me menu ide hiç. S'kem nevojë me shpi këtu ujin e vakt hiç. Po veç shkojna në Gjirafa Mall, hina mrena, edhe e kshyrëm qysh po funksionojnë ata, hina tap, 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 ça po bojnë aty, ça po bojnë aty, se ti e din, Xhemoli, James Bondi, 008, hin mrena, skenojnë venin, edhe ne e bojnë atë njëjtin sen. A menon ti që janë, që është veç një Paris? Po je, je luli, janë dy Parisa. Copy paste, kinest. Qashtu krejt njëjtë. Edhe patikat, e ke po. Ato pumat, shkojnë kinest, e morin, e din atë farë, si që kropel që është. Atë, ja shtojnë nja 2 cm te bishti, edhe ja lojnë emnin Pumba. Ti hin mrena menon që je tu ble puma e madh patikën, thu, e tamon, ja nise, e tap, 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 kur të sheh, doth. Në rreshtë, s'kije që shtë do t'mja bos, po, a din, nuk është ajo, lule, Ngam ti mua, unë e kam edhe një ide. Apo merr. Hajde për hajr. Shkojna te Gjirofa Molli e marrëm atë logën, veç ja bojna dëfije kështu si lule, klak klak klak, lule mall, njëjt logo. Faleminderit shumë për këto ide, po edhe këto krejt i kom menu. A po menon që badihava po rri këtu a? Jom pregadit, veç ti mos i rras hund. Ku ti rras hund ti bërllog e bën. Mos mu përzi, t'lutna. Shko. Ti ke menu edhe ti qëto ide i ke menua? Po normal që i kom menu. A peshe lule, great mind think alike. Qysh? Great mind think alike. Great mind think alike, është. Po te, se qysh thash unë? Nuk the qashtu. Jo, qashtu thash. Po kallzom ti mu lule, kur po do ti me bo hapjen solemne? A ko në farë dote diçka shtash mangata në sen? Kom menu kur me bo hapjen solemne për Black Friday, kysmet. Black Friday? Po, e premtja e zezë. Ja, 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 lule, lule. Ja, ja, ngam. Me gjet një datë pak ma të hareshme, diçka më, me festu, më gëzu, jo, ashtu zymtë. Po nuk është zymtë, more është festë e lirimeve dhe gjirafa e ka. A po? Po, bash është rast i mirë. Ani de, ani de shumë mirë, po ani de që e bojna hapjen, s'a problem. E kitë, kitë çikën këtu në recepcion, kon po do me marrë? E kom menu edhe këto, unë e vendosi kon me marrë. Që që? Po. Ani de shumë mirë. Veç ti mos u përzi, aman. Okej, ti mu, Kur dush, hiç be s'a problem, më thirr ti mu se qëre, unë jam qëtu për, për rreth, a merr vesh. Ku dush ti mu më thirr, më thirr telefon, ma çon një mesazh unë vi këtu. Okay. Që nuk bojnë mesazhat, a për që ato që ti? Që që? Që që aty? Që aty o xhami, ti veç del aty, edhe ma bon me dorë, qështu, unë me nërë shoh, edhe vi këtu s'a problem. Okej, okay, Xhemaj, faleminderit shumë për ndihmën, je i lirë, shko. Qështu? Që naj sen, veç më çon edhe e-maila, më thirr Skype, gjithmonë ka mënyra të komunikimit, s'a problem. Okej, Xhemal, mos ta nin thirri, shko. Ani de, qëre, lule, ka dalë. Tap, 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 më ra n'men një ide. A pe qipidhin në Xhemal? Hm? O, lule, copy paste, a? E, ka dole. Ka dole, lule, se tash, puna e biznesit ka kop stresi. Që merre këto i kup këtu, edhe Shim, lule. Tele, tele! Më tute. Qa ki n'dorë? Kurgjo? A ma bre këto se se ha, kallzom qa ki n'dorë? Listën e dasmës e kom. Një mea, hajde për hare, pse s'pa kallzon, a me thonë O po rrej, o po rrej, ma po rrej për çfarë listën e dasmës, nuk i kom punë për dasmë unë njëherë. Që të thash, ku ti? Ditën e mirë. Ja, ja, ti ben shkove kërkon, ti po po rrin qitu me mue. Unë s'po shkoj kërkun, po po shkoj shti. Këtu e një ki pastru, hec në kafiq, shko qit papluma, hec. Hec që ty ben shkova pa më kallzu qa ki që atje n'dorë. S'bon se është pi maj këto, pi maj evidencat e aplikantave. Qe pse? Ani de, ama të lexoj. Nuk bon ma se është konfidenciale, s'bon. Qe konfidenciale, aty po s'ka emna mbi emna. O, s'bon, po thom, qysh unë kafiq që qit ma një bombi, ja morë vesh. Që gia? Ku gia? O, bjema, bjem! Bjema po thom, më i ftyj papuqa, ja morë vesh, a po thom. Nëntër e lëshoni ditari. Mo pa shumë, mos e bot madhe. Mo be mos e bot madhe, mo mos e, mos i kallzo kërkujt të fashë ropt. Pe kushit më rëti kështu kadare. Kadare, që një dy tre ditë jem bo. Veç ngom, mos gabo me bot madhe, aty me shku me qitë te Radio Evropa, morë vesh apo thom. Dash mos me kallzu me një kusht. Me një kusht? Hajt lyp ma veshkën tash. A jo, jo, veshkën s'ka nevoj, po për dit me m'lexu diçka pej ditari. Ja, për ashtu s'po shkruj hiç ma mirë. Hec more pse qa thonë, qa ka gajle? Nuk bon se është autobiografi. Mos më thu që e ka do me botu, a? Kurrë s'i dihet. Unë po shkruj tash se ajo ma i ri, se jetës nuk i dihet çka ndodh ma vonë. A morre vesh? Vallaj po, edhe du me titullu, ditari im, jeta ime. Ani dej ku ke mri? Dej te ajo pjesa ku nëna Nafije jep zor. Unë që shtu me lirinë e keqe. A të bojna një marrëveshje. Fol. Ti për dit vjen kafiq temin, ma lexon një faqe, unë e ty qes kafe pe shpisë. Po mirë është pi kafiqit, se pi shpisë derisa të vjen kafja ftofët rrugës, ajo qim nonën që me pitën, a unë. Ani ti mos e zgat. Ani u kry. E, prit veç pak, po unë kafet i kom pagu me që po t'i bi aplikantat. Ani pos kafës qes edhe një fruti. Fruti? Po rrejsh. Ha? Po Ja, shrup. ja, se s'po rrej pasha që da dy sy. U kry. Të rrejsha mos klofsha liria e keqe. U kry. Ngom, a më losh me zgjat langin vet? Qa dora? Qe. Haj. A më këtu? Qa po do me lexua? Po, një pjesë. Haj. Një copë. Qe, go. Që shkove emocione. Qe. Haj. Ngoj shto, ngoj, ngoj. 23 prill 1992 Suharekë. Nëna Nafije po rrinte shtrirë në kokër shpine, kur papritmas ndjeu një lagështi poshtë jambulisë. Se po keshish? Oh, jo, jo, më fal, jo me ty tamam puna, ja, bre, jo, ti në ndër, po, atë kështu me pllakat e kohausit, daj, mam keshët për pej vizë Që këtjerë. Kjo jo të vazhdo, ti vazhdo. Babai i cili në ato çaste po cpjeronte drunjët, dëgjoi një klithmë. Këta liria e normal, a kesh njeri me pllakat lagshta kështu? Oj, lop, oj, lop. O Sadik, o Sadik, a ki hyp najherë në trafik? Ha? O, që është të çfarë kokë? Hajde vërdon. Vë mos fol, mos fol. A muj jo, hec hec. A muj m'ja qëllu i kajti. Gilanit. Ja, ja, i Prishtinës. A, po, si kom do dosta, do... Do shok, do dosta, po thomi kom, ata japi fort gjonë, kom një shok është... Ja, gjona i Gilanit do. S'ka lidhje. Vërdon. Oh, s'po muj me lëviz. S'po muj me lëviz, se s'ki vizë, ti ke ardhë për vizë. Tash unë ta boj një fotografim biometrik, Jo, shkoj... O, jo, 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 jo. Problemi është që s'po muj me lëviz, se më ka kap përmaja. E me ma gjetë zgjidhjen. Po mor ta gjej zgjidhjen unë veç i ndërron dritaret si duhet, edhe ato gumat anash janë drejt, edhe s'ki mo përmaj. E qet gojë që e ki pak ma në shmajt, a edhe këtu ka bo punë përmaja? Edhe këtu, një që. A, domethonë mangup nuk je, a? Jo, jo, jo. Ai mirë, super. Kom qef pak po. Eh, po ta, kem qef ka po. Me punu a punojsha, shka punojsha? Po, po, pa lej rafta me një farë defo që atës. Ah, super. Që me thonë drejtën vallaj, kur m'hini pak si gjon, thash ky, veç ku të ma harron thikën në shpinë, unë e hik ti njeke thikën, unë e hik ti njeke thikën. Po, a bëdish be insan holli tu të njeri. Po, mos u mërzit, këto ta kaloj unë ta hiki, qëtu e kom një farë, një farë ilaçi, që është ynyrë e kalit, e lyn këtë trupin, edhe ta hik si me dorë. Hajgare? Jo, hajgare kush një dikush me kesh, kjo kushton 83 euro, 83 euro se në hajgare, qysh hajgare? E qysh mu lyn dhe këta? Që as, as po më sheh, që as s'më po foli, le më mu lyqë. Ani, ani për mirë, mos u mërzit, klijune, klijune që këtë, po, kushton pak më shumë. Sa po? 120 frang. Pse frang? Mos më veti mu pse 120. Po, kë, a është veç për një herë, a është për gjithë, se mu çdo 3-4 muj më ka promaja, mytë. Mos u mërzit bësh edhe për këto ka ilaç, edhe për 3-4 muj ka ilaç, hiç mos u mërzit. Qysh? A kini një herë për Maltën? Maltë, ha? Po. E atje s'ka përmoj. Jo. Vish këtu, aplikojsh për vizë, i paguaj 73 euro, unë e shty procesin ma shpejt për me marrë ti vizën, shkon rrin atje 90 ditë, edhe kur kthehesh ka kalu krejt. Ja, ja, ka i të nëhë që tash, po, qa me bo, kush, qa me bo me familjen, me punën? Ku, ku, pse ata e ka ka përmaja, merri me veti. Jo, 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 po ku me nejt ata? Pse, ku jenë ata tash? Në shpi. Po në mirë, s'ko kanë sokak? Po, si e të më kuptu, kush e këqyrë? Kush punon për ta? A mendon ti që në këtë gjendje mundesh me këqyrë? Ja, ja, ja. A mendon ti që në këtë gjendje mundesh me punu? A pse që Malta është, Malta është ilaç, Malta është zgjidhje. A pak pak, pak pak, pak, ti s'dush me shku në Maltë, ta gjoj një punë në Suharekë, shkojsh punojsh si maneken në vitrinë aty dhe reklamojsh teshat, me të kuqe këtu, dhe reklamojsh teshat edhe 20 euro ditore në tunga tjetër. 20? Po për besë. Aj ti, unë të ditën pa lejrata, S'muj me marrë 20 euro. Jo. S'baj gore. Nesër 8 sati me mu vëzë në Suharekë, që ti në punë, fill. Ane, s'pe marrë këtë, që ke këtë kalin. Jo, kalin pe merr, se që të gojën e përshët që ki, dush me gjithë gojën, se njerëz kur çohen, thojnë, që shpe reklamon gojën me gojë shtremt. Ka honja të të shku goja. S'bon, e hu punën. Ane, a bën ma lirë pak? Po me lirë, mo, e punën që ta gjeta, be din, kjo 83 euro kushtoni, s'guxoj ma ti qysh, be din, s'ka kuptim për ma lirë. Qa është, është, a ne, a, merri pra, që te kanguri qëtë. Ku? Në bankë, qëtu? Te kang, që? Ha, te kanguri të gjepa, ha, super, kangur s'pas në një botë, ja, veç pak, o ma, ku, e kish tu, ha? I mos kina i san tjetër, e mos më bëna si fore, kape, që e hanën, që e hutit, ma, a be din. Jo, jo, është merë, që atë jo, po. E, super, që të shumë ty, aty shko, merre veç këto kripostoda, merre, merre këto kripostoda, shtini që tu, merre, ku, ku, që pa, ti gjujta, ju më të hosh, s'po gjujt, merre këto krejt, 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 Ale, me të vetë diçka. Urdhno. Pse 83 bre? Po s'po di. Bash 83. Çka këto ka me fillimin di qysh ka po di. Po s'po ndrron. Po e tash s'ka kuptim bre se s'më ndroj do të ti ka ndodhur të Xhemali më humbs. S'muj, nuk muj me ndru ti koç. Hajde shumë tash te. Me çu kështu më shua? Ai s'ta marr vet kështu më. Vej më. Oj, prit, a të vi që me të mua? Me shëruj po ku po më kop? Jo, po më Haj. Ku më të kop? Veç në rësjetla, më se dzigli. Aha, aha. Zoni, këtu i ke gjitha. Faleminderit, faleminderit shumë ti. Për cilën vend të zonës Schengen po aplikon ti, doktor? Për në Zvicër. Kam një klient i cili është nga Winterthuri i Zvicrës dhe ai duhet të mbajë disa seanca, por me pamundësi të vi këtu, ma ka mundësu të shkoj unë atje. Domethënë me dokumentacion garancionin e kam aty dhe po m'i heq të gjitha shpenzimet, kështu që do të shkoj. Mm, mirë shumë, e për çka ai është operu ai atje a ça? Jo, jo, unë jam psikolog. Shi, ti psikolog, shqiptari te psikologu, e, po ani mirë shumë. Ky, domethënë shqiptar është pa, ai. Po, po, patjetër. E, mirë shumë. Garant edhe i ka renet, tok që të ka thirrë ty pej këtuit me shku atje. Ah, ata nuk e di. Nuk... Ja, pe, ai, se e din ti, ai, po qysh nuk e din, ai, Zvicra sa e madhe është, a di sa psikolog është aty, po të thirr ai prej këtuit ty me shku atje, e din ti, e din. E, po tash kjo është çështje të cilën ai Ndihet më mirë, më rehat dhe flasim gjuhën amtare, e kupton, e ka më të më të lehtë të shprehet. Po, po, kur të kqyrsh qashtu po i bjen. Si vllau me vllaun, e kupton. Po, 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 qashtu. Ja, po, qashtu qashtu po i bjen. Ë, që sa e ki ato pacient? Fal. Pa, jo, jo, pacient nuk është pacient, është klient. Mos i ngatërroni këto dy gjëra, ju lutem, unë po, jam psikolog. Po. Mirë. Ani, ani dhe që sa? Dy vjet. Që dy vjet. Fal që po të them, po a din ndoshta pa lidhje që po të përzina, po as ish dasht atij mi kapërcy që dy vjet a? Ha, shiko zotëri, këtë pyetje ma bën shumica dhe është mendoj se është gabim. A dini pse është gabim? Sepse nuk mund ta dish te njeriu se çfarë përmban ose çfarë punon. Për shembull ai në Winterthur atje ka ka disa biznese që udhëheq dhe ka stres të të stërngarkuar, është i stërngarkuar gjithmonë dhe dy vite është pak të them të drejtën për seanca, kështu që do vazhdoj edhe më shumë. Po, po, po. Ani mirë shumë, e, ai s'është mirë me nerva kështu a ça, a din fal që po të ves. S'është mirë me nerva, po thom, ha? Shikoni, këtë gjë nuk mund ta ndaj me ju dhe me njerëz të tjerë, është diçka private dhe mendoj se është çështje është çështje parime, është çështje edukimit profesional, e kupton, është çështje koincidenciale. Po, po, çështje, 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 qashtu, qashtu, qashtu është. E më fal, a din që po, po të folja, a po din për profesion tonë, a din se edhe nuk kom qef m'u përzi zanatit huj, thuj puna marë, a din kërkoj falje, se nashti Edhe i bjen pa lidhje me folën e prej jo, atë jo, prej kondit tem. Ja, se s'kom qef, a din. Po unë jam psikolog, nuk a po, a din. Nuk është askush, kështu që Po dhe po vjen shumë keq edhe mua, a din se nashti është pa lidhje, a din me thon pe pe meje. Shiko, unë jam mësuar të dëgjoj shumë, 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 shumë muhabete, biseda, përvoja ndryshme nga njerëzit, kështu që lirisht. E, e, a din se nuk kom qef, a din ina keq. Jo. E, po them, Ki qa kom pasë, unë te psikologu s'jom konë kurrë, a din mos më kështu ma... Si ka dhe me shku nuk... Po jo dhe po se unë po të kallzoj personalisht s'jom konë kurrë, e ki qa kom pa është në filma. Mu ki çka më duket, po shtrihen qaty në filma, kokërr shpine edhe ja nisin me kajt. Po shiko, ajo është vjen si pasojë e një shkarkimi emocional, i cili akumulohet gjatë tërë kohës. Për ta elaboru më, më së miri dhe më praktike të jetë, ja, për shembull ta marrim një shembull konkret, apo? Po. Jo normal, shikoni. Shembull një person i cili qan. Po. Dhe duke qajt akumulohet dhe riparohet, vim deri tek e qeshura. Pra quhet ekuivalente kjo. A? Ok, nuk e ke të qartë. Shiko për shembull. Del dhe të qeshur. Dhe kjo quhet ekuivalente. Po dhe po, po mu më duket që sens bëni, a din? Jo, kjo është paragjykim, mos paragjykim. Ani po, ka mundësi, ka mundësi. Po që për shembull unë e kam një hall, edhe vite ti me ma bo ti qarën. Po? Qysh ma bën? A, po varësisht prej problemeve që ke, nuk e di. Po që për shembull unë e kam për shembull një kolege e kam a din qëtu. Të të zojna, ja, shembull është, a din se nuk është, a din. Po që unë e kam ndjenja për qatë kolegen tem. Mirë. Tash unë e sillna, pështillna, ne, nuk është kjo, a din reali kështu, po veç pe, pe imagjinojna, e nuk di qysh me ja thonë, a din nuk di qysh me ja, nuk, që, apo më kupton, po, po, po. po du me dush, për shembull. Që po? Me përqaf. Aha. Shiko, po varësisht çfarë raporti ke me të, tash nuk e di unë. Se po tash aty çfarë raporti kam për të... Çfarë raporti që aty unë po du me ditë, a din, që aty më ma bo ti mu qarën. Okej, e kam një ide. Ha. Po e zëmë. Po. Shembuj. Ndryshëm, kështu. Po. Ë Zëre që unë jam ajo kolega jote e punës. Çfarë do të më thoni ju mua? Hm. S'po di, veç. Pse? Po se s'po ma qënë mallin për të saj, a din. Ah. Se imagjinat kështu po them, se jo. Mirë, atëherë kështu, kam edhe një ide tjetër. Ha. Mbylli sytë. A bëza? A bëz me lujt? Jo, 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 jo. Mbylli sytë. Imagjino se je në një metro poshtë me tym dhe Po mirë, ndoshta shembulli nuk ishte konkret. Shiko, mbylli sytë një herë. Mbylli sytë. Imagjino që je në një park me lule, me lisa, je ulur në një karrige kështu. Dhe Paramendoje se ajo kolegja jote të vjen dhe të afrohet afër. Jo, mbylli, mbylli, mbylli mos e mbylli. Ashtu. Dhe ajo të afrohet, të afrohet, ti e nuhat erën e parfumit të saj. Rregull? Dhe posa t'u ka afruar ajo ty, çfarë do t'i thoshe? Ani lule! Allah hile që sa u hiq ai aplikant mrena. Valla s'e di moti po më duket. Edhe s'kish tjera. Jo bre no. Tepër ka ra punë. Tepër, tepër. Po për karoti ka. Ma shumë po ka punë Basria me pacienta se na me aplikanta. Ja, ja, ja kanë dalë krejt, ja u bo mirë në Kosovë, unë e ti s'po dim sen. Do të m'i kallzu Xhemali që s'po ka punë. A je më normal ti, apo do më na mshel ambasadën, a? E çka bëjmë të na pa punë? Jo, ça bën ti, se unë për veti punë gjoj. Kur një karë? Valla bre, ki këtë fjalor, katastrofë ka një. A muj për shembull s'tu me shti qëtash me nërë me thonë? Jo, qëtash mund është me shti, çka dush. Valla be s'po rrijet hiq. Po presim që të qa, leshin kim me bo, nashta bohët mirë. Aj nëse unë për veti shkoj në kafiq, po ti qa ki me bo se? A lujmë gjolë? Qysh me në orar të punës, a? Po dhe lujmë qa. Oh, po ti e kalle tu punu, e u myte tu punu ti. Hej, a të qes fall? Jo, se s'besojnë asi me në me thonë porla. Oh, e përdora mirë që tash. Flakën ja ke qitë. Ngom, a e qesim lojë futboll? Qysh po menon? Po de, futboll të vogël, lujmë kështu, që atje bëjmë gollën, lujmë tap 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 futboll të vogël. Alla ila po do kënon ty kështu fëmijë mahallës a? Pse ma fëmijë mahallës për çka? Që ti shutojsh unë e mbroj. Ku e ke topin? Shkoj e marr menjëherë. Alla ila, edhe po ta merr mendja që muna. Trosh boj. Haj, qysh ka mere. Heca, menjëherë. Pregadit ose komet sos. Hoj lule veç tuj po ti, unë e ty jetën film ko me ta bo, a beso. Hoj lule veç po më kujtohet, kur pi përdor ata kremat absolut do mashqena, din kur pe qel. O, zot, o zot, çfarë ere, qatë erë po tani oj lule, veç era boll po më del mo me dush. Besom lule jom çu edhe jom shku i kom ble ato kremat që pi blen ti përdur ato absolut domashqena që janë jom shku i kom ble e pe lyj jastëkun me qato lule edhe dej në mëngjes pi marr erë bile pramt kom pa andërr lule kur jom çu prej gjumit besom kit puplat e jastëkut jashtë ja kom qit. Ibrahim, Ha bre, ha bre. Mendoj se për seancën e parë mjafton kjo. Ja, ja. Ma be, ma mos u bë fëmijë. Mendoj nuk kam kohë shumë duhet shkoj. Ma ja qive nonën. Më fal, domethënë nëse ke dëshirë të bëjmë seanca tjera, lutem rezervoni, por duhet prisni një dy javë. kështu. Aj, ja, ja qive nonën, qysh me pritun e dej atëherë? Shiko, mendoj se është herët pak të japim ndonjë konkluzion sa i përket marrëdhënies tuaj me atë kolegën tuaj, po. por mendoj që nuk duhet të jesh i obsesionuar shumë pas saj, pas personazhit Lulës në këtë rast, e kupton, pak më Ma qetë po thua. Po, po, po. Po, të mos i jepesh shumë, të mos bësh pas saj shumë, a kupton? Po. Thjesht mundohu ta ta trajtosh sikur një mik. Jo si baxhanak të trajtoj. Si si mik. Shiko, po e kam fjalën Me një fjalë, mos t'i futesh në shtëpi o burrë. Tërhiqu pak, a kupton? Trajtoje si mik, si, si shok, si dost, si, si i quan ti. Po thua? Po, po, është, është varianti më i mirë. Aha, aha, aha. Hani, mirë. Po. Mirë. Çka po thu tash me bo une? Çka, me nejt veç me trajtu si mik edhe kurgjë tjetër, a? Po, shiko, tash, si pa mbas eksperiencës time, unë mendoj se ashtu duhet më së miri, prandaj trajtoje si mik, pastaj shohim e bëjmë. Okej. Nëse është qashtu qysh po thu ti, e që ka rezultate masnej, unë e ty e vizën ta jep sa herë që të thirr ty ai pacienti, ai mërgimtari, klienti që po thu ti. Po janë do, i kena këtu do, a din, janë që rrinë jashtë, aty bile edhe ata kanë nevojë për ka një seancë që ki kohë, prej që tash i kishëm rezervu. E kam, e kam të stërngarkuar këtu terminet, po mundem, mundem, pse jo? Mirë, po, unë ty po ta dho vizën veç derisa të gjej atë vulën e aprovimit se ty bas se di ku e kena. Faleminderit shumë, mirë, po, mirë. Sa i përket Lules, jam i sigurt se do ta bësh për vete. Vetëm bindju urdhrave të mia, më kupton. Faleminderit shumë. S'ka gjë. Qenkë sheri. Lule? Hmm. Para teje gjindet... Tinka! Lule, Tinkën e ku menu për recepcioniste. Mm -hmm. Apo çfarëdo nevoje që ka uh, Lule Malli. Hm? Okej, shumë mirë, po më vjen mirë. Unë jam Lulja. Tinka. Po më vjen mirë. Mirë është. Xhemajl, nale. Okej, shumë mirë. Okej. Shumë mirë. A ka mundësi unë e ti me fol veç pak? S'është Kështu problem. privatisht? Po, po, s'është problem, Lule qyre çka. Ti fol me Tinkën, ju bëni muhabet, mirreni vesh, unë i kom 100 punë në ambasadë atje. Hajde, kalofshi mirë. Okej. Tinka. Xhemajl, hajde, hajde. Mirë është. Po, Lule? Thash, a ka mundësi unë e ti me fol privatisht? Po, moj, Lule, po muna edhe kështu nër sy Tinkës, Po? s'e problem, po, Okej, po. ose unë s'e kom problem. Kështu, Tinka, mos merr kurgjo personale ndaj teje, unë sot po të njoftoj, ty të uroj shumë suksese, ti shumë mirë që ke ardhë. Okej. Okej. Pse vlla më bjen këtu njerëz në qet para aktit krym? Jo, mo çfarë aktit krym, po, që veç sa e ka nis. Qysh veç sa e ka nis? Po, qysh, çka don me bo me këto? A don me na met si nëntori, as mish, as peshka? Qysh? Jo, bre, jo, bre, Lule, po, ngam, o Tinkën e kom familjare. Ti, kjo është e mahnitshme, kjo është... Tinka! Ai pas kemi të borxh naj sen, po? Jo bre, Lule, unë, mo, mo, Lule, unë veç për të mirë, po munona, bre. Po për të mirë, ama nuk shkojnë këto sene kështu, Xhemajl. Këto sene shkojnë me konkurs, me njerëz që i plotësojnë kushtet, jo veç hajt me pru njerin këtu, s'ka. Po nuk, nuk është bre Tinka veç hajt po ti mas pari, Lule, po shumë, po paragjykon, mas pari, po pak muhabet me Tinkën, hajde vete diçka, qe? Tinka, mos u prek. Okej, më fal. A të preka? A pe sheh për çka na duhet konkursi? Hmm? Hajt kape çikën, çohu n'shpi. Një fe që, veç pak. Tinka, a Lule, hmm. a mujna unë ti me shku pak masanej me fol diçka? Ai, jo, nuk mujna pak masanej me fol, fol në sy, pa merret, u thash nuk deshte, hajde tash fol. Tinka, më shili vesh të emër. Qashtu? A, që najt. Tyrën ma more. Lule, hmm. ngom bre, ngom, pse s'pe merr vesh njëherë me shtisin fazë testuese, si nëntorin, me kështu që po bo, tani shkon të mësu, tani tek masanej e pagun. Më vjen keq nuk muj ashtu se më vjen keq me qitë mandej. Nuk muj. Ha, s'kom çka të bëj, kape çikën çohu n'shpi. Jo, a? Mm. Mirë. Tinka, shkum kërëten. Tink, Gratë nuk po dojnë me nimu grave, s'ki ça me bo, do të më kthy n'katun, me kap shatin mi gra bëthës. Hajde! A s'muj unë me najtë në Prishtina? Ja, mos po don me të çu në Hotel Garden, me hi n'sauna ti m'u knaq. Hec me kap shatin, kërëtin. Gratë nuk po dojnë me nimu grave. Atë, atë, Xhemajl! Ngom ti Tinka, unë jam shumë e drejtpërdrejtë. Të mirën edhe të keqen ta thom në sy. Okej? Kështu që, për sot, nuk dihet kurgjo, mos e merr që është e je punësume. Okej? Okej. Okej de? Okej. E, çka duna me bo ne sot? Sot, ti veç dosh me shku në shpi. Qikaq dosh me bo? Hajt. Okej. Hajt. O Hysen, o Hysen. Cili Hysen? Qa që ka problem? A mos pujte po thonë më... Ja, ja, s'to muni. Ku ki problemin, kallzom? E, problemin. Qysh me të kallzu? Një s'pa problem, ma, ma kallzu me fjalë, ose pak që një është keq, që me shkrim, ma shkru në qëtu, qëtu ma... Nga Basre. Hmm. Unë kam u martu. Po s'ke vendos, a? A të për për hajë për kjo koka gëzim? I, sa mirë, perfekt. Vërdo. Po vendosën ata shpis. Se më thanë, jo, e ki bo do vjetë, të ka ardhë vakti mu martu, e ma kishin gjetë edhe nusen. Ty ti? Mu, i vadën ma kishin da mujnë e ardhshëm. Një qëtu s'po shoh problem, ku problemi tu, tu koka gëzim. A du shumë të dashëm, kjo po bëja gore. Po Edhe nga nga Basre. Që rroni mësu me jetu vetë. Me hi në shpi kur du, me dal kur du. E tash kur t'vjen nusja ndrojnë senet. Po, më ndrojnë senet, po ndrojnë senet për të mirë, se gjysën e punëve t'i merr nusja, gjysën e bën ti ti edhe ma i lehtë. Veç e pështet kryt për mos, kur jo. Po, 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 Basre, problemi është tjetër kun. Ku për problemi se ma lujte trunin, ma lujte. Nga, unë e kom i farë tabiati. Kom marak mu ly. Du mos baj gore. Mos baj gore. Ja din më ti që ky është zanat jem i vjetër molera. Molera aty. Mas pari me të kallzu, unë e poshtë në podrum hala kom atë paketën e kom cilindrin. I kom ato brushat e vogla, kom shpakllën. Në Spanjë ku jam kon. Kom punu në Spanjë, mos thom gjysmën e Spanjës, po 70% Spanjës e kom ly. Masi mas Spanjës veç pak, jam kon në Lozan, masi në fund jam kon në Sangallen. O kon një farë fikrimi ai, alo ushton zanatit tem, herë më thirr për sugjerime, për mygjerime. Unë jam unë vita ly. Unë kry, unë ta ly për shpinë, unë ta ly për. Pasri, jo me ly. Mm. Mu grimu. Sa di. Qysh be si grua? Po, po, unë jam kanu sot. Pse bëhet djalë kështu? S'di, vlla. S'di, më ka met si i vogël, e shisha nonën tu ly. Hajt, lyva me laps njërin sy, lyva dhe tjetrën. Masi lyva dhe bust, më pëlqej vetja edhe tash. Ma ku probleme po tonë që shka mund unë më të nimu kështu. Apo apo qe ku ly? Apo të pëlqen më ly? Po. Lyu po vlla, lyu. Po basre, po kur vjen nusja në shpi t'zan tu ly botës zez dita. Ngo më bërë ti djalë, unë un, s'muj me të nimu ma shumë, unë muj me të dhonë një, një fjalë të mirë, ti koke djalë i mirë. Po, dhe qëtë nej fjalë të mirë, nej Ti koke djalë i mirë, më zvet, a vetë me veti, ngom, unë psikolog s'jom, unë jam doktor popullor, unë e bëj barën si barnishte me bim, bim, me si bim, bim i përzi, naj fjalë tjetër s'muj me të dhonë. E kom edhe një, një krem, është krem shumë e mirë, e lysh peshkirin me to. Po. Hin dikush te dera. Shok, ti shok, e fshin, si mos me konë, s'mirret vesh, hiç, hiç s'mirret vesh. Pa hek filla. Kush, si me dorë, si me dorë. Fenomenal. Perfekt. Basri, desa dhe diçka. Për thoj, a ki naj sen? A mos me ki qef edhe Po, kom edhe për thoj, kom edhe për thoj, kom një farë, një farë treci, tretës, tretës, tretës. E, më fal, desa dhe diçka. Urdhno. A ki farë ideje defit çka me bo? Defit? A, mos po ki qef edhe knusin me talon me bar. Se mos ja qin unën, defit, ik mos bëj gar. Hec aty, ik, hajde. A që ma bre diçka dhe për def veç? Po ja, se nuk është në rregull, be nuk është në rregull me lujt në ambasadë me top. Te bile liri? Ja, ja, unë s'kesh të posen ti, bro, unë, qe, qe, shishet kesh të i marrë. Po, dhe ti, shishet ke të i marrë. O, nëntor, po çka po bën bre bira, s'po ki punë ma të mesme, a? Valla që e drejt me të kallzu jo, s'po kom. Ku janë aplikantat? Ja. S'ka aplikanta. Që s'ka aplikanta? S'ka aplikanta, s'ka termine, s'ka rezervime, kurgjo hiç s'ka. Në pas ka hangër pusi, a? A din Xhemali? Çfarë Xhemali, shuj ma mirë s'pi kallzojna hiç. Jo, të të që s'pe merr vesh ai. Allah, i s'di, unë pi marr qëto e po shkoj. Merre si top, liri. Jo, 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 topin vyn mu, jo, topin Qysh vyn be mu. topit vyn ty, qysh be topit vyn ty, unë me, me aplikant mrena këtu, te tep, te tep, te tep, ti me top tanë kohën, a e normal? Më fal, s'boj më kurrë. Çka bojnë thash po aplikanta se? A qesim një lojë, unë e mbroj ti që është një penal. Qa fola unë e desh tash? Haj, qa fola? Ani dhe po tutesh, pranoje. Ama që top njerë, so s'është në aplikant. Ti e theve. Po unë e theva. Qa jo?